Pyetja e 13, surën Kef, a mund ta lexojmë ditën e enjte pasi që nis allogaritë ditën e xhumë nga atëre? Sura Kef është sunet lexohet nga sabahu, nga namazi sabahu ditës së xhumë. Kjo është sunet që ditën e xhumë. Ka hadith edhe natën e xhumë. Andaj hadithi që thot natën e xhumë tregon se mund ta lexosh edhe pas akşamit të ditës së enjte. Me po shumica ulemave thënë që Sura Kef është mirë lexohet pas namazit sabahu deri në akşamin e ditës së xhumës.